ka dashur të heqë qafë në 21 janar, Berisha reagon ndaj akuzës së Ramës. Mendoni të isha unë atë tribun dhe flakët të vinin të kjo dritare? Do të isha unë sot duke folur? Do isha unë diku në globin toksor duke marë frym apo do isha në botën tjetër? Përgjigja është e saktë. E ka thënë, i vetmi pishman që kam është që nuk i dhash një plumb ballit në 21 janar. Këto janë disa nga fjalët që ka thënë kryeministri Edi Rama përballë gazetarëve në lidhje me protestën e djeshme të opozitës. Por Sali Berisha ka reaguar në lidhje me këtë akuzë, duke thënë se këtë të diel Rama doli live para gazetarëve dhe shqiptarëve i treguar. Berisha shkruan përmes një statusi në rrjetin social se ai gënjeu hapur kur deklaroi se në 21 janar nuk është hedhur asnjë guriçk drejt kryeministrisë dhe se Sajmir Tahiri, Vangjush Dako e Damian Gjiknuri janë plotësisht të pafajshëm. Statusi Berishës. I poshtëruar, i tmerruar, i droguar dhe në panik e me poturet të mbushura, Edvini la gazetarët pa drejt. Në daljen e ti katastrofale, në të cilën për shkak të kokainës, kishte edhe deri 30-40 lëvizje horizontale të globeve, kokordhokve të syve, Rama gajasi gazetarët ku tha se Berisha deshi të më fuste një plumb në kokë në 21 janar, dhe se atë ditë që solli ai mish për top njerëzit për të mbajtur fjalim nga balkoni kryeministrisë, sipas tij nuk është hedhur as edhe një guriçk drejt ndërtesës së kryeministrisë. Ai i tmerruar nga kryengricit guximtar u tha gazetarëve se përgjimet që faktojnë plaçkitjen e votave me bandat kriminale në komunikim direkt personalisht me të, Gjiknuri dhe Tahiri, Ballën dhe Gjushin e të tjerë nuk janë prova si dhe shpalli pavajsinë e Tahirit nga tmerri për të dëshmuar se është peng i tij. Rama si zakonisht nuk haroi refrenin e tij bajat se për çdo çështje fajin e ka Saliu. Me këtë rast nuk kam asnjë koment tjetër veç se Edvin ndjek e par vetëm fillimin. Mirë ti për fundin e shpejtët mërshëm që do të rezervojnë ata njerës të ndershëm dhe trima që ti si rrugaç ordiner dhe i të meruar nga vjedhje, traficjet, korupcion dhe sarajet e surelit, i cëllësove huligan vetëm se ata protestojnë sepse ti ju ke shkatëruar të ardhmen. I Rama.